300 aktivistë të Aleancës Kuqezi kanë protestuar sot në rrugën e plazhit në Durrës, duke i bërë apel qeverisë për fondet e vjedhura. Sipas forumit rinor të Aleancës Kuqezi, janë hedhur miliona euro në rrugën e plazhit çdo fillim sezon verore, por të gjitha këto para sipas tyre janë shpërdoruar ose vjedhur. Jemi këtu sepse kërkojmë turizëm dhe jo terrorizëm. Nuk mundet që një rrugë inauguruar para 3 muajsh që ka kushtuar 20 milionë euro të shqepet mas 3 muajsh kur në prag të fillimit sezonit turistik. Nuk mundet që çdo ver të shqepen rrugët dhe çdo dimër të qepen rrugët. Kjo duhet jetë rrugë e bregut dhe jo e bregut fildisht. Kjo duhet jetë rrugë për gjithë shqiptarët dhe jo për të fituar këta nëpërmjet tenderave. Nuk mundet ndodhi më kjo masakër. 20 milion euro që këta të mbushin xhepat e tyre. Ne duam turizëm dhe jo terrorizëm. Boll me këta. Boll qeveria. Boll me pika. Forumi rinor i Aleancës Kuqezi në Durrës. Gjithashtu gjatë protestës të tyre kanë hedhur flakadane fishek zjare në drejtim të rrugës. Ata në mënyrë demonstrative kanë hequr rrethimin e kësaj rrugë ku po zhvillojnë punime prej së paku 3 javësh. Aktualisht zona e plazhit në Durrës është përfshirë nga investime me vlerë mbi 7.5 milion euro. Është investimi për rikualifikimin e zonës së plazhit, për ndërtimin e rrjetit të ujësielës kanalizimeve, por edhe të rrjetit nën toksor të kanalizimeve.